mirë, edhe shkëm një lidhje tjetër me Sara Demushin, do dhe ta përshëndesin në këto momente. Sara, pas te e shoh shumë qartë edhe atë që ka do të komunikojmë së bashku. Gjykata e Tiranës ka pranuar kërkesën e gjykatës speciale për ekstradimin e Dritan Goxhajt dhe pas te e kam përshtypje janë nota protestuese. Të përshëndesim Dorela, pikërisht vetëm pak minuta më përpara është shpallur edhe vendimi i gjykatës penale lidhur me ekstradimin e ish luftëtarit të UÇK-s Dritan Goxhaj. Gjykata e Tiranës ka pranuar në fakt kërkesën e gjykatës speciale për ekstradimin e ish luftëtarit të UÇK-s, ka qenë pikërisht gjyqtarja Alma Kolgjoka e cila ka vendosur për ekstradimin e tij. Ndërkohë nga ana tjetër vendimi nga ana e mbrojtjes është cilësuar si antikushtetues dhe ndërkohë nga ana tjetër ata janë shprehur se Kosova nuk ka sjell prova shtes lidhur me atë çfarë ai kërkohet më konkretisht për intimidimin e dëshmitarve në procesin kundër drejtuesve të UÇK-s për krime lufte. Ndërkohë nga ana tjetër ky vendim pak më herët u shpreh edhe mbrojtja lidhur me vendimin e gjykatës së Tiranës, të cilat theksuan se më tej do ta ankimojnë këtë vendim në gjykatën e apelit. Ndërkohë nga ana tjetër ata janë shprehur se do të ndjekin të gjitha hallkat e drejtësisë e gjyqësorit për të shmangur ekstradimin e ish luftëtarit të UÇK-s në drejtim të Hagës. Ndërkohë gjatë ditës së sotme në fakt ka pasur një numër të lartë të mbështetësve ku edhe kanë vendosur disa pankarta pranë gjykatës së Tiranës, më konkretisht siç shikoni edhe përmes pamjeve të drejtë për drejta ku shkruhet me Dritanin krenohet e gjithë Shqipëria. Ndërkohë nga ana tjetër kemi Lironi Dritan Goxhaj, djalëria shqiptare e UÇK-s nuk burgoset. Këto kanë qenë edhe pankartat ku ndërkohë nga ana tjetër të cilët kanë kërkuar në fakt nga ana tjetër lirimin e ish luftëtarit të UÇK-s. Seanca ka nisur rreth orës 12:30 minuta dhe ka përfunduar vetëm pak minuta më parë, e theksova dhe më herët që mbrojtja ka kërkuar që do të ndiqet në të gjitha hallkat e gjyqësorit në mënyrë që të shmanget edhe ekstradimi i tij drejt Hagës. Kujtojmë ndërkohë nga ana tjetër se arrestimi i tij është bërë pikërisht në fund të korrikut të këtij viti. E qartë, mirë, të falenderoj shumë, Sara, për të gjithë sqarimin e situatës dhe asaj që është marrë si vendim sot në fakt lidhur me ekstradimin e zotit Goxhaj.